Përshëndetje, sot kam arritur të ngjitem në podium në pozitën e dytë për herë të parë në Formula 3. Shkon një garë shumë vështirë, me shumë shi, por në fund dola pi pozitën e gjashtë në pozitën e dytë, dhe jam shumë i luptur për krajën dhe shpresoj të me përkrani edhe më tej, dhe shpresojmë për të arritur edhe sukseset më të mëdha.